Një pyetje pak si direkte, a duhet të frikësohemi prej xhinëve? سؤال مباشر يعني دقيق، هل ينبغي أن نخاف من الجن؟ لا. Asnjëherë, jo. هذا المختصر. Shkurt, domethonë, jo. الله سبحانه وتعالى بين أن الخوف الحقيقي ما يكون إلا منه فقط. Allahu i Madhërishëm Kur'an ka tregu shumë qartë se frikë duhet me pas vetëm madhninë e Tij subhanahu wa taala. لكن هناك الخوف الطبيعي، أخاف من الأسد إذا هجم علي أو إذا رأيته. Është frika e natyrshme, për shembull luani kur sulmon ose kur e shef. Mirë po nëse jam për shembull ai është në hekura, shembull në kafas, ti normalisht qesh, nuk frikohesh. Luani. Po. وكذلك قد يكون الإنسان في البيت. Nëse je në shtëpi për shembull ndodh një hije e shef ose bjer diçka, në moment të parë frikohesh, normal, se din e papritshme. Ama kur e kupton se është xhin ose shejtan, atëherë thua eudhu billahi min ash-shaytan rajim, dhe kur thu këtë lutje ai zvogëlohet, bëhet shumë i vogël dhe nëse jepi atyre që falesh, atë s'ke nevojë mu friku. Po, da. Ajo që themi na që nuk ban është që ti me thonë unë s'muj me jetu, kam frikë të vazhdueshme për xhinëve, ka të shkoj domethënë kam vezvese, i themi na çish kemi jetu ti jetën me këtë shqetësim, me këtë frikë domethënë të vazhdueshme s'mundesh me jetu. E kjo është e qortuar, është e ndaluar kjo lloj e frikës. E Allahu i Madhërishëm në Kur'an thotë shumë qartë, kurthet e shejtanit janë të dobëta. Dhe në ajet tjetër gjeneral të përgjithshëm thotë mos u frikësoni atynve, por më frikësoni prej meje, nëse jeni besimtar. Sa yahfadhuk Allah. Dhe thotë Allahu i Madhërishëm kur të ngacmon diçka prej shejtanit, ti kërko strehim te Allahu. Aq sa e ka njeriu zemrën e lidhur me Allahun, krijuesin e tij, aq domethënë nuk frikohet prej xhinëve. Po. Më pëlqej shembulli i kafazit me luanit. أعجبني مثال مع الأسد وهو في الحديد يعني. Kur është i lidh إن كان هو مربوطا وراء الحديد فما يمكن يضرك بشيء.